tashmë në pjesën e dytë të programit ArtCat, si gjithmonë që prej fillesave që prej krijimit të tij në fakt në ekranin e Top Channel. Un kam një tjetër të ftuar, pasi kemi një ngjarje. Një ngjarje teje të mediatizuar, duhet thënë, një ngjarje ekskluzivisht e artit pamor, por që si të thuash është bërë trend edhe ka qenë pjesë e shumë studiove televizive, por asnjëherë në këtë lloj mënyre, asnjëherë nëpërmjet shitjes së një vepre arti dhe thellimit drejt për së drejti tek ajo. Un kam pranë meje Amarit Doruçin, piktor, mik të programit ArtCat. Mirë se erdha. Për gëzime për studion duket më e bukur se kur. Falenderoj. Falenderoj, po është vërtet një studio që mbi të gjitha të ndihemi komod kur flasim për artin. Atëherë, Amarildo, sa po është këthyër në fakt nga Focus Art Fair, një panajir artin ndërkomtar i mbajtur nga data 1 deri në datën 4 shtator në Paris, ku kishte në fakt shumë vëndet të botës, duhet të në 35 të tjela dhe mes 300 artistve ishit edhe ju, apo jo. Nga ana tjetër, unë duhet të di sa i përket gjithë atyre lethemi hapave filestare, se si ti u përzjodhe, kush të shkruajti, si i lidhe kontaktet, qëfar punë është për zjodhen e të tjera si këto. Pra, le të flasim pak për Priluvrin. Fillimisht ka qenë një kontakt me një nga kuratorët e eventit, i cili më kaftuar. Më pas kemi vazhduar biseda profesionale për pjesën e kontratës edhe pjesën e përzjedhjes të veprave, të cilat do dërgoheshin atje. Edhe kjo ka qenë paka shumë historia në pjesën e partë saj. Gjithashtu nisëm përgatitjet, menduam dhe të bënim një performancë në Tiranë, për para se të realizoj. Do më qëndrosh këtu, sepse ne kemi shkuar me kamerën tonë dhe kemi gjyruar, sa ka qënë data se ka kalu pako? Duhet këtë qënë fundi i gushtit? Besoj data 23-24 gushtit, se tani kam humbur pak di. Duhet këtë qënë fundi i gushtit dhe ne me kamerën tonë kemi shkuar, unë e kam djekur në fakt performancën të ndë live. Dhe qëka ishte veçan të dashur mi që është që në sheshin Skënderbej, paka shumë i këthyër si një arenë arti ku kemi koncerte që nga rita ore të kuj fundit, që nga Eno Peqi, cili organizoi, le temi, një show baleti live aty ku edhe shumë njërës ju bashkuan. Pra kemi art të të gjitha lojeve, përveç se piktur, nuk kishim pasur ndë njëherë, dhe Amarildo t'ishe i pari që dole aty dhe interpretove, dhe në fakt, bërë një performansë, sepse ti kryove aty një vepër arti për një orë. Performancë artistike, do më thëmë pikturojt live, edhe shikuesi ka mundësin të ta shikoj veprën nga fillimi saj dhe në përfundim, edhe pjesa e mënyrën se si unë e trajtoj veprën, mënyrën se si aplikoj në gjyrat gjithë kryesën e saj, është të jetë veçanë në rastin e performancës, edhe të rejqë vëmëndjen më te për të shikuesit në përmjet duarve edhe levizjeve. Por gjithashtu është edhe një emocion tjetër për mua, performansa është një loj ndërthurje mes meje dhe shikuesve, edhe marrë një tjetër loj emocioni dhe një tjetër loj frymëzimi në atë moment, edhe është piktura në qëfëse vjetëre është pak më ekspresive se sa jo e studios, sepse futen dhe emocione dhe e momenti që... Pa tjetër, feedbacku. Mirë, të ndjekim aktin e kryimit të një pikture, tani në përmjet një etydi nga Amarildo Ruçi, shihemi së bashku.
rikthyer. Amarildo, s'u duk vetja kur e pe. Emocione. Emocione, vërtet. Atë ditë kishte shumë njerëz që dhan feedback dhe të duart Rokitën. Patjetër. Po sigurisht që ky është një program që shiten vepra arti, jo vetëm komentojnë, kështu që ne kemi zgjedhur pikturën e momentit të Amarildos ekskluzivisht në Artkant për ta nxjerrë në treg. Bëhet fjalë për simbiozis, kjo që kemi në murin e studios son me përmasa 180 cm, vaj dhe akrilik në kanavac. Kjo është një vepër e vitit 2021 e propozuar me çmim fillestar 5000 euro. Kemi patur disa diskutime sa i përket çmimit, Amarildo. Në fakt kjo vepër në Luver ishte me çmimin 9000 euro, nëse jam e saktë, apo jo, 8500 më saktë, po. Dhe fakti që ne kishim këto diskutime për t'i vendosur një çmim fillestar ishte që ne këtu jemi në një treg shqiptar që sido që të jetë, po. Ndryshon pjesa. Ndërkohë që ti ishe insistues, por nga ana tjetër logjika e Kandit është kjo që ne ta fillojmë një çmim fillestar që mund të jetë modest, mund të jetë 0 lek, mund të jetë edhe 100 euro. Po, mua tani më shumë rëndësi ka piktura dhe të thellojmë që edhe shikuesit të përfshihen më shumë vepër. E drejtë. Atëherë Amarildo, më thuaj pse ka pas vëmendjen kryesore kjo vepër? Domethënë kjo ishte pjesë e posterit të Focus Art Fair, njerëzit ndalonin, e fotografonin, bëheshin kurioz. Ndërkohë që ne këtu shohim një figurë femërore që ti e ke ndërthurur me kameleon. Po. Që ti e ke pjesë në fakt të pikturës tënde. Është një muzë, mendoj unë, apo jo? Kush është kjo muzë? Gjithmonë është një muzë, por që nga një herë që ndronë e fshehur, do më thënë pa figurën e saj portretin. Unë kam realizuar edhe portretet muzave, por që dhe i paraqesim më vonë. Në këtë rast, është jemi të surrealizmi simbolik, është një vepër ku... Se mua gjithmonë pëlqen të thellohen, edhe në ekspozita kur njerëzit afrohen tek vepra dhe pyesin, un jam gatë artist që thellohem edhe jap atë perceptimin tim edhe pasi e kam përfunduar veprën. Se ndodh që gjatë realizimit je edhe i vetëdijshëm edhe pa i vetëdijshëm, edhe por më pas arrit të thellohem sërish. Këtu kemi simbiozis, është një qënje, do me thënë janë dy qënje të ndryshme të cilat të bashkjetojnë artistikish, mund të them, edhe mënyra se si është punuar. Kemi pjesën e figurës femrës, e cila në përmjet teknikës ime ka një loj sfumature, që kryon atë transparencën e lëkurës, por më pas materializimi i veprës ndryshon të pjesa e kameleonit, ku punohet pak më tepër shtresa e bojës për të dhënë atë materializimin tjetër. Pjesa e sfondit është mbajtur... E thjesht. Po, gati në minimalizëm, për është gjithmonë, do më thënë, në veprat e mija është gjithmonë në funksion të subjektit, edhe të kompozimit, se mund të duket, do më thënë, vetëm e bardha dhe zeza për është e mënduar në funksion të kompozimit, të balansit, pikturës edhe elementëve të tjerë të cilat një. Në fakt, tani që po shoh tablon të ndë dhe ndërkohë krasoj me pjesën e parë, Omer Kaleshin me të bardhën dhe të erëtën e vetë, a mos edhe ti në kërkim të asaj harmonie universale se që thoshtë Ismail Kadere? Nuk e di, unë kam ardhur natyrshëm në këtë loj prizmi, do më thënë edhe të pjesa e sfondit. Fillimet e mija kam eksperimentuar, kam ndryshuar dhe materje, ndoshta edhe është pjesë e filozofisë sime artistike, ideologjisë, por ku kam parë Omerin, do me thënë më bërë i përshtypje, nuk e di, ndoshta është një fuqie mbinatyrshme që artistat i dërgon në të njëjtën, nga njerë në të njëjtën prizëm edhe perceptimi, por që nuk ka, ka raste që nuk ke një përgjigjet sakë, do me thënë, mund tjetë edhe një formë dualizmi e barda dhe e zeza, dy të kundërta që përplasën edhe si ngjyra, besoj, po edhe si ideologi, do më thënë, mund të perceptohen, do më thënë, për të keqen, për të mirën, ka shumë kuptime që mund bashkohen në ato. Gjithashtu kjo vepër është ekspozuar deri më sot në disa ekspozita, apo jo, është një nga veprat më të kërkuara, apo jo? Një nga veprat më të ekspozuara, më të para, më të njohura nga ata që ndjekin, nga shikues edhe koleksionistët cilët e kanë parë edhe kanë kërkuar edhe më përpara këtë vepër, të jemi sinqert, përpara se të shkonte në Paris, përpara ka qenë ekspozuar në Galerinë e Arteve Wilson Kilica, fillimisht si pjesë e ekspozitës Insomnia.
Më pas ka qenë në një bashkëpunim me një galeri të huaj, Marcel, me të cilën kam bashkëpunuar, është paraqitur si NFT, do me thënë foto e pikturës, cila është ekspozuar në mënyrë virtuale, edhe së fundmi ka qenë në karuselin e Luvrit në Paris. Por që është përzgjedhur dhe atje, ka pasur një feedback mjaft të mirë, përpos pikturave tjera, kur është bërë publikimi i sallës ku unë ndodhesha, është përzgjedhur në 10 pikturat e para të publikuara nga organizator. Sa piktura ishin pjesëmarrëse të tua? Kanë qenë 5 piktura në murin në këndin tim, por edhe një piktur të cila ka qenë për art show, ku lidhej moda me artin, edhe është mbajtur në pasarelë. Ne kemi në fakt disa xhyrime dhe do të ndjekim një tjetër etyd se çfarë ka ndodhur pikërisht në Paris, në Focus Art Fair, ku mes shumë artistëve ishte pjesëmarrës edhe Amarildo Rucci, tërësisht me frymën e tij surrealiste. Ndjekim së bashku. E pra, të pam duke pikturuar në Paris një performancë, sigurisht pas asaj të Tiranës, ndërkohë të dashur miq, po shikoni këtë portret fantastik nga Abdurrahim Buza, pjesë të studios son, në fakt të dekorit të studios son, duhet thënë, fantastika. Mirë, Amarildo, ndërkohë që ne po prisnim të riktheshim në studio live, kishim një telefonat dhe kemi një ofertë të parë për veprën tënde dhe 5.000 euro, urima. Shumë falim dhe. Po nisim e kom të parë, si që duke të apo jo. Se është një sezon i gjatë, kështu që është bukur kur ka interes dhe interaktivitet drejt për së drejti. Edhe do bëj fotot e fundit me veprën këtu. Se në artistët të kemi problem se... Ke një lidhjet veçantë me këtë veprë, apo jo? Është një lidhje veçantë sepse më ka shoqëruar gjatë ti viti që kur e kam krijuar, do më thënë, që kur kam filluar të ekspozoj, edhe është pëlqyer, është vlerësuar dhe jashtë Shqipërisë edhe fillova të lidhesha pak më tepër, do më thënë, me veprën. Do shta tani do bëj një foto dhe ta bëj, se gjithmonë artist nuk e din, nuk më ndodh vetëm mua, po përfshihesh gjithmonë me veprën. Të dhemb kur në fakt ti jesh një veprë. Dëshira ime ishte që ta mbaja gjithmonë, por... Unë besoj që edhe një koleksionisti i dhemb, jo më një artist. Por është një anë tjetër që kjo veprë mund të shkoj diku që vlerësohet, edhe unë mund të shkoj sërish të shikoj. Pa tjetër. Ta ambjendi ku do jetë. Unë të ta japin huaj që ti ta nxjerrësh prapë në një nga ekspozitatet tua retrospektive. Por që lidhja shpirtërore që krijoj me veprat e mia është mjaft e fortë, domethënë.
Edhe çfarë shpejë këti kur pikturon? Et pam pak a shumë jetërsisht është përqendruar. Po ai e ti njeriu mirë realizuar në botë në ato momente. Është e vërtet kjo pjesë, sepse gjatë krimtarisë unë marë emocioni më të madhë, do më thënë, përfshia më shumë e veprën. Edhe është një ndjesit tjetër, por që në atë rastin e performancës në Paris, për vetë nga rëndësia e vendit ku zhvillohi, që ishte një nga salat kryesore të karuselit Luvrit, ishte edhe një emocion tjetër, sepse kisha dhe artist të huaj të tjerë që po më shikonin, edhe të vindë ajo ndjesia që doja të bëja diçka të bukur, por që ishte e pa menduar, kisha menduar vetëm Destiny, do me thënë një titull për eventin, por se si do shkonte krimtaria, erdhi natyrshëm, por zakonisht ashtu më ndodhë, do me thënë, vetë natyra surrealiste e veprave të mija, lidhet edhe me pavedien. Është, për mua mund tjetë përgjysmuar, mund tjetë vedie dhe pavedien një të kome, sa e kam kuptuar vetën, se gjithmonë gjatë këti rrugtimi artistik, përpiqem ta njoh vetën, thellohem akoma më shumë të pjesa ime artistike dhe të ai kanali im artistik, por që gjithmonë performansa është e bukur, do më thëmë, për nga rëndësia dhe që ka edhe fuqin që ka të momentit, fuqin artistike që ka ndaj shikuzve, sepse një vepër ekspozuar në galeri ka edhe ajo emocionin e vetë, por performansa kryon një lidhje tjetër më të ngushtë me shikues. Ndërkohë nga tjetra, Amarildo ka nga ata piktor ose artist që ti i lënë vetëm në studio dhe ata duan të jenë përjetësisht aty. Të kryojnë, të mos kenë kontaktet, të mos flasin shumë, përgjithsisht shkrimtarët dhe piktorët janë natyrat vetëmuara. Ndërkohë që ka nga ata të tjerë që janë tërkohën pjesë e medias, duan të flasin për punën e tyre, ti kam përshypje një pjesë e këtyre të dytëve. Unë jam edhe të parve dhe të dytëve, e kam e përjuda. Njërës duhet mediatizohen, lërët flasë punë e tyre më mirë? Jo, se kam menduar ndo njërën këtë prizëm. Do më thënë, si natyri i kam të dyja pjesët që preke, por që më ndodh me periuda. Mund t'jem në një moment krimtarie që studio është ambjente që unë kaloj kohën më të madhe, më pas më ndohen socializohen pa kur dal nga studio, edhe ndërthur të dyja, po varet nga momentit. Për shembull, në rastin që jemi tani, ka qenë pas një projektit madhor, pas disa projekteve tjera që i paraprin. Po, është momenti që unë jam pak më social edhe dalje televizive janë gjithmonë të mira, edhe pse jo, për të theluar të vepra jote, edhe për bërë që shikuesit të përfshihet dhe të njohë më tepër si artist dhe botën tënde. Nuk e kam pasur problem këtë pjesë. Por kjo është individuale, për çdo artist nuk... Dhe në fakt e kishim një ofertë të parë dhe si dihet mund kemi dhe oferta tjera, jemi në pritjes se jemi drejt për së drejti. Amiril, do t'i e thej që aktualisht është moment të jytë, do më thënë ti ke qënë pjesë këtyre eventeve të rëndësishme të botës së artit edhe që pa tjetër kanë impaktuar, ti ke takuar artist, ke takuar menager arti, njërës të tjerë ke lidur kontaktet të tua, njërësit janë bërë kurios për pikturën tënde, e kanë njohur më shumë. Po metafora për te kush është, lethimja, ka një histori të veçantë të kjo vepër, sëse, okej, mund të jetin blerës që do vishëm shpejt të adim edhe ne. Metafora, besoj pasionin, dashuria, por që kjo është një pjesë që unë e mbaj pak misteriosë, do më thënë, filesa e frimzimin, por ka qenë një muz reale. Oke, pra pas kemi një vaj. Muza është reale, por piktura është surreale. Oke. Por gjithmonë ndikon, do më thënë, nga mardhënjët e mija me njerëzit të cilët ndikojnë të gjëndja ime shpirtërore. Do më thënë, mund nga cmojmë edhe nga një fjali, do më thënë, ose pak më tepër. Nuk është se kryojnë një loj drame me vedie, do më thënë, që mund të përdore emocionin e që për cili njerëzit të kund të përdor me vedia. Ajo vjen nuk imponohet, do më thëmë. Mund tjetë një periud që unë nuk e marrë atë loj ndjesie, ose mund kem një per... nuk e kam gjetur atë frimzimin muzën, por që vjen natyrshëm, asjerë nuk i dje, do më thëmë, kur vjen. Por më rëndësi ka që gjithmonë mardhënjet me njerëzit, gjithmonë edhe në rastin e muzave, që të cilat kanë qenë pjesë e frimzimit tim, gjithmonë kanë qenë të bukura, kanë ndjekur edhe pjesën e ekspozimeve.
nga njëherë edhe femra vetë është një lloj paralelizmi edhe me vetë veprën, me pikturën. Mm-hmm. Është një formë arti, mund ta mendojmë. Edhe fundja nuk e dia a nisem ta bëj pikturën që për femrën apo Mhm. Pra ti vazh vazhdon të kesh një muzë në jetën tënde? Mm. Aktualisht? Besoj se po ndërtohet, po ndërtohet. Nuk është se jam në një moment përqendruar, domethënë, por që ndjesia vjen. Vjen natyrshëm. Mund ta takosh rrugës. Ti edhe ndër ata njerëz të cilët ke shumë misi dhe ti pëlqen nga ana tjetër që njerëzve që ke pranë vetes t'ju falësh punë. Ky është një akt shumë bamirës nga ana jote. Okay. Pse bën këtë gjë? Se ka dhe artistë të cilët thonë jo, kushton, duhet ta blesh. Edhe këtë kam kështu me frymëzime kam dhe. Qofse ndjej për momentin, nganjëherë vlera më e madhe e veprës ose e artit është në momentin që e dhuron. Edhe pjesa e vlerës monetare ka vlerën e saj, sepse që unë si filloj të krijoj, më duhet edhe pjesa e mbështetjes. Edhe pse siç e thash, dëshira është që vepra të rinë gjithkohon me mua, por që kjo është një pjesë tjetër, domethënë që unë e mendoj është jashtë pjesës artistike, e cila është pjesë për vazhdimsinë time. Por që më jep kënaqësi, vërtet kënaqësi, domethënë pjesa e dhurimit, edhe gjithmonë edhe ajo lind natyrshëm, varet se si çfarë ndjesie kam në atë moment me personin ose varet nga momenti, domethënë, por gjithmonë nuk kam kursyer në këto raste. Kthehemi në Paris. Një moment që mua më bëri shumë përshtypje ishte një pasarel që në vend të ekspozoheshin fashion, pra zakonisht pasarele e lidhe me industrinë e modës, të fashionit. Kësa herë, le themi modelet, po kishe dhe model, që janë pak më të rallë, mbanin pikturat e pjesë marzve. Besoj edhe një ndër pikturat të tua ka qënë pjesë e kësaj pasarele, po jo. Ka qënë... Shumë o ide interesante. Ka qënë piktura Gravity, a më thënë, është një pikturë mjaftë interesante, ajo që ka qënë, në të pjesë e pasarelës. Është një lloj loje pak krijon një lloj iluzioni, domethënë me shumë pak, është shumë pranë minimalizmit, domethënë është ka vetëm kishte vetëm dy subjekte, por që u pëlqye shumë edhe ishte një ngjarje mund ta them pak më ndryshe nga ato që kisha parë, është një ndërthurje mes modës dhe artit në njëjtën kohë, edhe u krijoi një atmosferë shumë e bukur gjatë parakalimit të tyre me atë muzikën klasike në fond. Mm-hmm. Ndiheshe ajo pjesa muzeale, domethënë atmosferës. Piktura kishte një përmas të 80-60 cm, edhe prandaj më duket ja kishin dhënë një modeli sepse duhet dikush pak më i gjatë që të mbante. Në ato rrethe, në të tilla evente, ti mendon që piktura është kthyer në modë, sepse arti pamor ka patur ulje ngritjet e veta, e ndërkohë që gjithçka tjetër mund të jetë në modë, edhe ndërsa gjithçka tjetër mund të jetë pjesë e masës, në fakt një gjë për të cilën mua gjithmonë jam dashur në diskutim është fakti që arti nuk mund duket pjesë e masës për të gjithëve. A u kthye piktura në modë? A ishte kjo në vetvete një akt i sjelljes në pasarel dhe në vëmendjen e të gjithëve? Arti sot ka ecur me hapa shumë shpejt, domethënë ecën paralel edhe me teknologjinë, besoj me atë lloj shpejtësie, sepse përpos pjesës ne futemi te piktura traditional painting, domethënë un jam akoma si në shpellë me duar, po që sot pikturosh me duar, po sigurisht me prekje edhe disa prekje paneli. Jo fare. Kjo vepër është punuar sepse po, në rastin doa të theksoj diçka në rastin e performancës, po, është vetëm një shtresë e ngjyrës, kurse pjesa lëkurës këtu ajo ka tre shtresa, domethënë, mm-hmm, që marrin kohën e saj, layers, domethënë thahet njëra vendoset tjetra që unë të arrij atë pjesën e realizmit të figurës edhe transparencës që ka lëkura. Por që në rastin e performancës është një tjetër lloj ekspresiviteti sepse ke vetëm një shtresë edhe do japësh një figurë në atë moment. Kam një lajm të mirë për ty. A prapë, nuk e përballoj don. Atëherë, më duhet të them që piktura jote ka një tjetër ofertë me vlerën 7500 euro. Okej. Okay. Kemi mbërritur në 7500 euro.
Si duket, si duket ajo fotoja duhet shtyr për pak më vonë. Ajo foto e fundit me pikturën se do të presim. Kemi edhe 4 minuta në fakt, zonja dhe zotërinë program. Nuk e di nëse do të qëndrojmë në këtë vlerë apo do të rritet më shumë, gjithsesi. Si fotoja për pjesën e lartë. Do të më pëlqente ta deklaroja të shitur në fund programit. Po, ajo është t'jemi të kënaqur gjithë. Po, sigurt. Siç po thoja, po të shikoni, ka dy elementë aty që ngjajnë ndoshta në thonjza të parëndësishëm, por janë pjesë për balancuar pikturën. Këto janë pasaj edhe balanci koloristik i veprës, është i menduar që të ketë një lloj harmonie. Pjesa e materializimit, domethënë nëse mund ta prekësh të pjesa kameleonit, ndjen atë pjesën e lëkurës, ka një lloj ndryshimi në pjesën e materializimit të figurës. Përse kameleoni është kaq prezant në pikturën tënde? Edhe kjo nuk është se ka ardhur e menduar, domethënë ka qenë fillimisht kur kam nisur, ka qenë një vepër që kishte shumë kolor, domethënë edhe më krijoi atë ndjesinë, edhe më erdhi në mend pjesa, pastaj e lidha pak me pjesën time artistike shpirtërore. Fillova të thellohesha, pasi e realizova si figurë, edhe pas që ndryshonin ngjyrën edhe nga gjendja shpirtërore si gjallëse. Kështu që ndoshta edhe një artist e ndryshon pjesën e vet, domethënë të brendshme. Gjendja shpirtërore, jo. Pikturën, po. Edhe thash si ka mundësi që një qenie e tillë ka një ngjashmëri kaq të madhe me gjendjen e një artisti. Edhe pasaj nga pjesa koloristike është mjaftë e bukur, ku mund të luash, do më thëmë, për të bërë pjesën e kontrasteve. Plus që unë pjesën emocionale të figurës e kameleonit, unë e ndryshoj me vedie, do më thëmë, po të shikoni, është e harkuar pjesa e gojës, do më thëmë, për të dhënë një loj ndjeshmërie tjetër, një loj impakti tjetër, kur e shikon. Nuk është se merret si figurë dhe vendoset aty. Domethënë është gjithmonë funksion veprës edhe gjendja emocionale e tij. Nga ana tjetër, Amarilën e shpesh e komentojmë së bashku dhe me Gencin që shohim një tablo dhe themi në fakt kjo nuk është një portret, kjo nuk është një kompozim, kjo nuk është një peisazh, por është vetë autoportreti i piktorit. I sjell në një mënyrë apo në një tjetër, në një zhanër apo në një tjetër, siç e tha dhe Gencin. Është kjo tablo një autoportret. Pjesa e figurës më përfaqëson shumë mirë tek pjesa emocionale e kameleonit. Nganjëherë ndot nuk që artisti futet në një moment mërzie në thonjza, do me thonë, nuk e di pse ndodh kjo, do me thonë, ka rase krimtarit më të mdhaja, dalin nga një loj gjëndje, do me thonë, jo të mirë shpirtërorë, edhe pastaj qëtësorë, sigur s'ka ndodh që farë. Kjo është pjesa më që diqve, do me thonë, që më ndodh. Por që më përqenë, do me thonë, se pa këto ullje ngritje, besoj se vetë krimtaria një artisti linë nga mënyra se si përjeton gjërët. Do me thonë, qëfëse do isha pak më iftot me ato që më rëthonë, ose do shta nuk do kisha krimtari. Besoj përjetimi gjërëve bi normalën, asaj që ndodhë rëth meje, ose në kontakt me njerëzit, qonë në qelësin e kryimit të veprave. Jemi në sekundat e fundit dhe para se ta mbyll, Amaril do më duhet të them që jemi në vlerën e 9000 euros. Që besoj që këtu duhet ta deklarojmë të shitur këtë vepër, apo jo. Zonja dhe zotrinë, sa po kemi shitur një vepër, e kemi nisur me 5000 euro dhe kemi përfunduar me 9000 euro, simbiozis, në fakt e Amaril Doruçit. Qëfar du të thuash blersit për ta mbyllur? Besoj që do vitë të atakoj që të pim kafe me vepër. Edhe juroj, do më thënë, që gjithë mirat. Edhe ja the me bindje që ka marrë një nga veprat të cilat gjithmonë do i rritet vlera gjatë të curisë time artistike. Më lejo të të përgëzoj, urime i dashur. Të dashur mi që mbyllim këtu program, në fakt në numër i bie që tjetë pikërisht i 69, por i pari i këti sezonit të tret të Artkant. Sa po kemi filluar, kemi tjera shumë surpriza për ju, sigurisht takimi radhës të shtunën e ardhshme në orën 13:45. Miru pafshim.